Kishinhip, Nireza Dili, Aishan Pietri e Nyeshan Hili. E po foshin pri halte vjetër, Aishan Hili me Nyeshan Pietri. Se Shqipnia u rruze vogël, për Shqiptar sa një gogël. Lene të shajt, mos ta zgjasim, zypresim tuk, Shqipnin të amasim. Moren shajtit një lamsh të mashit, nisen matjen në prevez tashit. Mirë po lamshi u ka mej, sa arritën shajtit në qafpej. Edhe nisen mos me zgjat, si me matë Shqipnin e ngat. Peni mashit kish maru, vrik kalon dreshi magu. I kan prej kryet, likuren i kan rru, e me atë lesh kanë bo një dredhë djallit, që së matë me lesh djallit, atë një punë s'na shkoj për smari. Se sa e nisin një punë tre, të parë që e prishin, jemi ne. Tërëq, dy fjallë kombit mbarë, sym sym me a thonë delta. Ma zërë mblidhen dy shqiptarë, se sa mblidhet një thes me pleshta.